kemi kolegen Claudiana Lala në këtë komunikim të drejtë për drejtë, e cila në fakt ka ndjekur të gjithë dinamikën e ngjarjeve sa i takon pra përfshirjes së zotit Berisha, gjithashtu të dhëndrit të tij Amar Maltezi, por gjithashtu edhe ndërtuesit Bektashi, sa i takon privatizimit të ish klubit Partizani në Tiranë. Nuk e di nëse e kemi në këtë moment kolegen, po Claudi të përshëndes, fjala për ty. Po përshëndetje sërish Klevisa, sikur se ju e pat, ishte pak më herët avokatja e biznesmenit Fatmir Bektashi, e cila deklaroi se ka përfunduar seanca gjyqësore dhe gjykata është shprehur me vendim duke ju komunikuar masat e sigurisë dhe duke i lënë të pandryshuar ato dhe konkretisht për dhëndrin e ish kryeministit Sali Berisha, zotin Amar Maltezi, gjykata i qëndron të njëjtit verdikt që ka dhënë në mungesë të tij, duke lënë ato në masën e arrestit me burg në ndyshimet për veprën penale të korrupsionit kryer në bashkëpunim dhe pastrimit të parave, ndërkohë që për biznesmenin Bektashi është lënë në fuqi masa e marrë më herët në mungesë të tij, është avokati i zotit Maltezi. Zoti Skënderi, a mund ta thoni çfarë vendosi gjykata? Qëndrimi jonë që në rastin konkret nuk ka vepër penale. Për çfarë arsye? Për arsye sepse personat nën hetim janë përballë një marrëdhënie juridiko-civile të pastër, nuk mund ta ludohet që me anë të ligjeve apo VKM-ve të cilat as janë atakuar në kohë, as janë kundërshtuar të pretendohet, po themi, kryera veprave penale korrupsionit. Zoti Skënderi, prokuroria thotë se zoti Berisha në cilësinë e kryeministrit ka vendosur të gjitha struktura shtetërore në funksion të dhëndrit të tij Amar Maltezi dhe ky fundit po ashtu dyshohet se ka bërë transaksione me biznesmenin Fatmir Bektashi, duke dyshuar për pastrim parash. A mund ta thoni cili është qëndrimi juaj në lidhje me këtë akuzë? Atëherë qëndrimi jonë në raport me akuzat e atribuara në rastin e Amar Maltezi është një qëndrim mohues. Këtë e thejmë e bindje, jo kemi parë apëraq sa mundëm fashikujt e depozituar nga anë e prokurisë në gjukatë, dhe të akuzosh dikë sepse është një trashëgimtar i likshëm i një familje të mirënjohur tiranase, si që familja Begeja, dhe se ka lidhur marrëdhënie kontraktore me një trashëgimtar tjetër të një familje tjetër tiranase shumë e guximshme. Po themi këtu standardi provueshmërisë është shumë i ulët dhe me këto, po themi, aludime këtu në këtë vend, po themi, po të cënohet parimi sigurisë juridike. Faleminderit. A dash shpjegime zoti Maltezi? A dash shpjegime zoti Maltezi? Ta fashikut e spat. Çfarë ju bëri më tepër për shtypje nga këto fashikë? Ju studiuat për 5 orë 30 minuta fashikut. Më shumë për shtypje nga këto fashikë të spat. Po ka përfunduar pra edhe fjala e avokatit në këtë momente të zotit Maltezi, e kemi sërish kolegen Claudiana Lala, po Claudi përfundoi fjalën e tij dhe zoti Skënderi nuk ka...